Vështirësitë në qarkullim si pasojë motit të keq, policia njofton, në pikën kufitare të kapshticës nuk do të lejohet të kalojnë këto mjete. Si pas njoftimi nga pala greke, mjetet e tonazhit të rënd nuk do të lejohen të kalojnë në pikën kufitare të kapshticës ditën e hënë. Njoftimi nga pala greke në pikën e kalimit kufitar kapshticë, 5 i pari 2020, nga ora 6 deri në orën 23 e 59 të datës 6 i pari 2020, nuk do të lejohet kalimi mjeteve të tonazhit të rënd kamion në drejtim të Greqisë për të shmangur problemet dhe vështirësitë në qarkullim, si pasojë e prezencës së akullit në rrugë. Do të lejohet kalimi autoveturave dhe autobusëve të cilët janë të pajisur me zinxhir, thuhet në një njoftim të policisë kufitare. Policia kufitare apelon drejtuesit e mjeteve të tonazhit të rënd që kanë planifikuar lëvizjen për në shtetin grek nëpërmjet pikës kufitare kapshticë, ta shmangin ose të përdorin pikat e tjera të kalimit kufitar me Greqinë deri në normalizimin e situatës.